Parlamenti nuk do zhvilloj seancë këtë dinte në mbledhjen e përjafshme të grupit parlamentar. Deputetët demokrat kanë diskutuar rreth çështjeve që opozita do të ngrejë gjatë punës së komisioneve. Aksioni i bllokimit do të vazhdojë, por përveç çështjes Xhafaj, demokratët kanë vendosur të ndalen tek shqetësimi për ngritjen e një kampi refugjatësh në Shqipëri, për të cilin është folur në media gjatë ditëve të fundit. E pak minuta pas përfundimit të mbledhjes së grupit, të gjithë deputetët kanë shkuar te Komisioni i Ligjeve për të diskutuar në lidhje me refugjatët dhe ish luftëtarët e ISIS. Një kamp refugjatësh ku 380.000 shqiptarë që duan këtë vend u detyruan të iknin. Në një vend ku siguria është zero, ku policia, krerët e policisë, virtytin e vetëm që kanë është si të bashkëpunojnë me krimin. Deviza juaj si majorancë është trafikant të botës bashkonë Shqipëri. Trafikant të botës bashkonë Shqipëri. Me këtë pumani peng sot integrimin e Shqipërisë. Deviza jonë nuk është trafikant botës bashkonë. Por deviza jonë është shqiptar bashkonë. E kush i thot vetës shqiptar, sot është ora për du bashkonë. Nesër do jetë shumë vonë. Dhe kjo është mesajji më i keqë. Kjo është mesazhi më i keq që jepet nga salla e Komisionit të Ligjeve. Qeveria nga ana e saj ka sqaruar se nuk ka asnjë plan e asnjë kërkesë nga vendet e Bashkimit Evropian për ngritjen e një kampi refugjatësh në Shqipëri. Po ashtu, këshilltari i kryeministrit për sigurinë, Sander Leshi, ka theksuar se po diskutohet rreth një qendre të koordinimit kundër ekstremizmit të ndhunshëm, por kjo qendër nuk do të kthehet në një repart grumbullimi për ish militantët e ISIS.